Kryesia e Kuvendit Kosovës ka vendosur që më tre shkurt, në orën 11, mbahet seanca plenare për votimin e qeverisë së re të vendit. Vendimi i kryesisë kuvendit pason një kërkes nga ana e mandatarit për formimin e qeverisë, lideri televizijës vendvendosi Albin Kurti, për caktimin e seancës plenare. Por Kurti ende nuk ka arritur të finalizoj marveshjen për koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës, çka e bën të paqartë sigurimin e shumicës për 61 votash në kuvend, për krijimin e qeverisë së re. Kryetari i Kuvendit Kosovës, Glau Konjufca, tha për gazetarët pas mbledhjes së kryesisë se është optimist për arritjen e një marrëveshjeje mes LDK-s dhe vetëvendosjes para datës tre shkurt. Bisedimet po vazhdojnë, nuk ka ende një marrëveshje përfundimtare, por unë jam shumë optimist që marrëveshja do të bëhet dhe që askush nuk do të mund të ndalë formimin e qeverisë Kurti. Përkundër kërkesës së LDK-s që posti i kryeparlamentarit të shkojë asaj për një vit, Konjufca tha se nuk është koha e dorëheqjeve tani, por e emrimeve. Unë nuk mendoj që në Kosovë është koha e dorëheqjeve, unë mendoj që është koha e emrimeve. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë u mbajtën më 6 tetor. Ato erdhën pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj, pasi ky i fundit mori një ftesë për t'u marrë në pyetje në gjykatën speciale në Hagë. Pas konstituimit të Kuvendit Kosovës më 26 dhjetor, presidenti Hashim Thaçi mandatoi liderin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti më 20 janar për postin e kryeministrit. Sipas kushtetutës, nga momenti që presidenti mandaton kandidatin për kryeministër, nisë edhe rjedhja e afatit kushtetues prej 15 ditësh për krijimin e ekzekutivit. Përsa kohë që vetëvendosjes, si parti fituese, LDK-ja nuk ja ka kontestuar postin e kryeministrit, kjo e fundit ka kërkuar që si bërë spesh në ndarjen e pushtetit të ketë postin e kryetarit kuvendit, të cilën e ka marrë në drejtim vetëvendosja që nga dita e konstituimit të kuvendit.